Ish gjimnazi Ismail Qemajli pas restaurimit u vendosi përket artistëve Ferizajas si vend ku ata lirshëm mund të kryejnë aktivitete. Zëdhënësi i komunës Elimarevci ka treguar se ky vendim u mor nga kryetari në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës pas kërkesës së kamoçme të artistëve Ferizajas. Fatmirësisht tashmë po i vije fundi, domethënë puna së gjimnazit të vjetër të Ferizaj, gjimnazit Ismail Qemajli në kohën e qytetit të Ferizaj. Ju e dini takimin e fundit që pat kryetari i komunës së Ferizajt me ushtrusin e detyrës të sekretarit të Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sportit, zotin Krasniqi, është dakorduar që shkolla tashmë e renovuar objekti i gjimnazit të bëhet shkolla arti, një kërkesë kamotshme e komunitetit artistik të Ferizajt, sidomos e pjesës artistike dhe pjesës së pikturës të komunës së Ferizajt. Ju e dini epilogun e kësaj shkolle dhe tentativat dashakeqëse të disave të komunën e Ferizaj, që kjo shkollë fatkesisht ju është vërë flaka muaj më parë, dhe mirë po fatmesisht gjitha këtyne peripetive që ka pasur e komunën e Ferizaj, tashmë po i vije fundi, tashmë edhe në fillim të intervises, që tashmë shkolla, tashmë kjo objekt po i ecu dhe kjo kthehet ku më mirë sa ardhashësve të komunës e Ferizaj. Do jetë një shkollë model, po shpresojmë, një shkollë arti, sepse Ferizaj e ka merituar, ka moshëm një objekt të tillë, pavarësisht thashën fillim të tentativave që ka pasur edhe komuna e Ferizajt për të bërë renovimin e kësaj shkolle. Ne kemi pasur aplikuar edhe në fund të bashkimit evropian për renovimin e kësaj shkolle. Mirë po fatkesisht për disa shkaqe që nuk dua t'i përmendi sot, është anuluar ky projekt. Mirë po, e mira e smirës është që është dakorduar me Ministrinë e Kulturës, sepse është në kuadër të trashëgimisë kulturore ky objekt. Mirë po, jashtë të cekët është që ky objekt është pronë e komunës së Ferizaj, dhe normalisht dakordimi me Ministrinë e Kulturës ka qenë i domosdoshëm, edhe shto fakti tjetër që edhe investimet janë të Ministrisë Kulturës. Mirë po, tashmë është arritur dakordonca në takimin e fundit të kryetarit të komunës me përfaqësuesin e lartë të Ministrisë së Kulturës dhe tashmë vetëm pritet jetësimi i projektit. Është projekti gati dhe shumë shpejt pritet edhe pjesa, domethënë ceremoniale e përurimit të objektit kulturës. Pavarësisht diskutimeve se për çka është më relevante të shërbej ky objekt, Marivci thot se kultura ka qenë në fokusin e komunës. Ky objekt është pronë e komunës së Ferizaj dhe përderisa është shkollë e artit kjo, normalisht do të jetë përgjegjëse komuna e Ferizajt edhe për mirëmbajtjen edhe për pjesën tjetër domethënë të funksionalizimit dhe normalisht ti projekti e thashë në fillim do t'i gëzohen të gjithë artistët e Ferizajt, mirë po edhe artistët e rinë do t'jenë në prioritet sepse do t'jetë shkolla artit si që theksu më mërët. Të gjithë qytetarët e Ferizajt burën me aktivitetet e kulturore dhe artistike të komunës e Ferizaj, sepse janë të shumëta. Tashmë jemi bë edhe si vatë të quje kulturës dhe aktivitetet e kulturore, dhe normalisht ky objekt i tillë, kur më mirë se sa Ferizajt nuk do të duhet ti shkonte, sepse shumë artist të Ferizajt me emër dhe artist të rinë që po vinë, normalisht do t'jen, i kanë gëzuar këti fakti, dhe më thëmë për shkollën e fjallë. Dilemat normalisht kanë qenë fatmirësisht, gjithmonë jo për një diçka tjetër të shfrytëzohet, mirë po gjithmonë kanë qenë fokus tek puna e artistave, ka qenë pyetje shkolla, atelier të emri shkolla e pikturës, apo qendrat të vendosë qendra arkeologjike e komunës e Ferizajt apo qendra kulturore, dhe më thënë gjithmonë ka qenë debati për kulturë dhe jo për ndonjë gjithë tjetër, mirë po edhe shkolla e artit dhe më thënë tashti përfshin të gjitha këto shkaj theksova dhe kjo shkollë dhe kjo objekt i takon artisteve të Ferizaj. Ferizaj njëhet për ardhashës dhe një objekt si ky është shumë i mirë sa ardhur për ta.